Qasjeti ndaj komunitetit LGBT për shembull pati dalë në deklarata në mbështetje ju tha prifërinjve ju mos i bekoni në martesë, por në fakt qëndrimi i Paps ka ngjall ai qëndrimi i Paps për këtë kategorinë e të parregulltëve, po e them zonë në raport me kishën, me besimin, ku përpara këtij grupimit janë edhe të shkunërzuar për shembull. E disa kategori kësaj sigurisht me atë mbështetje ose afri që Papa jep edhe për këtë kategori, afri njerëzore, sigurisht që ka kriju një debat shumë të madh publik, shpeshherë për keq interpretimeve, për keq kuptimeve, por një debat të tillë ka kriju edhe brenda kishës. Edhe kjo është e ditur, e njohur, e pohuar. Në këtë kuptim sigurisht ka pasë ka debate, por në fundit unë besoj se kjo që ndoshta do të merret si reforma in extremis, po them unë, megjithatë është në vijimësi të gjithë marrëdhënieve që Papa i ka ofruar Kishës Katolike